Dy variantet përfundimtare të reformës territoriale, të cilat pritet të diskutohen për të vendosur më pas edhe varianti përfundimtar, duket se nuk janë mirëpritur nga disa prej të zgjedhurve vendor të Partisë Demokratike. Për kreun e bashkisë Leskovikut, Fatmir Guda, ndarja e re territoriale ku bashkia Leskovikut në dy variantet e saj nuk ekziston më si njësi vendore më vete, është e papranueshme. Guda në një intervistë për News 24 thotë se reforma territoriale është duke u zhvilluar në shkelje të plot me kushtetutën, pasi sipas tij askush nuk ka bërë përpjekjen më të vogël për t'i konsultuar propozimet në fjalë me komunitetin. Ajo çka aktualisht po ndodh me njësitë vendore është ajo që vet Guda e quan surprizë dhe bëhet fjalë pikrisht për një letër e ministrit Çuçi, i cili sipas tij nuk është duke i kërkuar njësive vendore të shprehen nëse janë dakord me ndarjen e re territoriale apo jo, por vetëm me emrin e njësisë. Reforma territoriale është duke u zhvilluar në shkelje të plot të gjithë procedurave, të paktën të kushtetutës. Pra, ne duhet të japim vetëm një mendim që mërë t'i vëmë gjithë kësaj katra ure që duhet të quaj unë. Nuk ka vënd pra as për komunitetin për të pyetur, nuk ka vënd as për titullar dhe njësie vendore, për të dhënë një mendim mungesa e konsensusit, dhe marrë një vendimi të tilë pa tjetë që ka sidhë një reagim të ashpër, dhe të fort tek komuniteti i Leskovikut, bashkia Leskovik humbet në një territor shumë të gjerë si që është ai i rrethit kolonjës, unë do të konsideroja një humbje edhe për emrin e qytetit Leskovikut. Kryebashkiaku Guda shkon edhe më tej duke akuzuar qeverinë se me reformën e re territoriale është duke përsëritur skenarin e vitit 56, ku me një të rënd të lapsit, Leskoviku shndërrua në lokalitet. Edhe sot, thot Guda, qëllimi kësaj qeverie është duke e bashkisë Leskovikut nga harta e re Republikës së Shqipërisë. Mjafton të referohemi vitit 1956, me një të rënd të lapsit Leskoviku u zhduk si rreth më vete, u shndrua në lokalitet dhe kjo solli ritmet nga dalta. Pra është një eksperiencë e frikshme. Guda thot gjithashtu se ndarja e re territoriale, e cila shkrin Leskovikun si njësi vendore, do të ndikonte negativisht jo vetëm në cilësinë e shërbimeve, por edhe në ekonominë e zonës. Përpos kësaj situate, Guda jep zgjidhje bashkimin e Leskovikut me njësi të tjera vendore përreth, që sipas tij do të shmangte një stat prapambetjeje. Në fund të intervistës, numri 1 i Leskovikut paralajmëron protesta të banorëve me të gjitha mjetet demokratike me qëllim pengimin e ndarjes së re territoriale që çon zhdukjen e Leskovikut nga harta e Shqipërisë.